Të nderuara zonja deputete, zotërinj deputetë, Qytetarë dhe qytetare që ndiqni këtë seancë, Zoti Kryetar, Sot shqiptarët në Shqipëri, shqiptarët në të katër anët e botës, të rajonit dhe të botës, kudo që ndodhen, presin nga ky Parlament përgjigje të menjëhershme të kërkesave të dhjetëra mijëra dhe qindra mijëra të rinjve dhe të rejave shqiptare, që prej 12 ditësh janë në një protestë epike, paqësore, me një seri kërkesash absolutisht të drejta, me të cilat nuk synojnë gjë tjetër veçse të shpëtojnë Shqipërinë nga një njeri që e konsideron shtetin dhe vendin si pronë të tij personale, të shpëtojnë mjedisin shqiptar të mrekullueshëm nga natyra që po shkatërrohet në të katër anët e tij, të shpëtojnë trashëgiminë shekullore të kombit që po pëson sulme barbare nga oligarkët, klanet dhe lobingjet e afërta të Edi Ramës. Ndaj dhe t'i lëmë mënjanë, ata janë qytetarë shqiptarë, janë para së gjithash të rinj shqiptarë, të cilët në protestën e tyre me një gjë janë 100% të sinqertë: duan që ëndrrën ta vendosin në këtë vend, duan që me ëndrrën e tyre të bëjnë Shqipërinë. Ndaj dhe të mos merremi me asgjë tjetër, të merremi me plotësimin e kërkesave të tyre. Kërkoj urgjentisht debat, mocion me debat me kreun tuaj. Kërkoj urgjentisht që Parlamenti të ketë në agjendë të vetmen çështje: kërkesat që janë absolutisht legjitime, pasi të gjitha ligjet që keni ndryshuar janë antikushtetuese. Dëgjimi i zërit të tyre është domosdoshmëri absolute, përndryshe do të jetë vonë dhe do të jetë një gabim i madh historik që bëhet. Ndaj, zoti Kryetar, ushtro të gjithë autoritetin, distancohu nga Edi Rama dhe ktheni agjendën e Parlamentit.